Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni parë në ëndër një person që kanë dëruar jet, ja që farë kuptimi ka. Mistikët pretendojnë se bota e ëndrave tona mund të përbëj një lidhe me botët e tjera të pa rriqme për ndërgjegjen tonë, kur jemi zgjuar kështu që nuk është rastësi fakti që nga kohët e lashta është besuar se ndërrimi i njërzve të vdekur është një shenjë e rëndëstishme që nuk duhet të i njërohet. Të vdekurit i të vina ndrëtona me një mesajsh, këshil ose vërrejtje që duhet të kuptohet në mënyrë që të shmangen problemet e panevojshme apo edhe gabimet Psikologët besojnë se ndërimi i të aferme apo miqve që kam dëruar jetë është ishë një manifestimi depresionit apo ndjenjë së fajnë bityre. Me gjitha të le të hedim një vështrim më të themë bi këtë qështje mistike dhe të përpiqeni të kuptojmë se qfarë mesajesh mund të meren nga njërsit që tashmë të gjallë vetëm në kujtesën tonë dhe mund të flasim me ne, vetëm për mes ëndrave tona. Librat e sotë të mbi ëndrat nuk i kushtojnë shumë rëndësi, të mjaftuesh me shumë nuansave të rëndësishme, si duket person i vdekur në ëndrat tona, i vdekur në varë, i gjallë dhe i lumëtur, apo i këthet në jetë paras të vetanë, ose ndoshtë atjesht nuk e mbajmë mëndë në ndrën tonë se ky person ka vdekur shumë ko më parë. Interpretimet të ëndrave me personat të vdekur Zakonisht njështë supozojt se ëndra me një të vdekur, bisteta me të, dëgjimi i këshilave të ti dhe bërja e asaj që thota i, është një shenj e lajmeve të papritura apo ndryshimeve në jetë. Librat e kryshter të interpretimit të ëndra vendon njëherë, shpegojnë që në shohi më të tila, kur shpirti një të afërmi, apo mikut ton, të vdekur nuk ka gjetur ende pace. Prandaj, ndaj, këshilohet të mbahen ceremoni dhe për kujtimore në vareza dhe të përmbushen, kërkesat e ti, për shëmbull, nëse i vdekuri kërkon uj, interpretimet pegane të ëndrave, që kanë ardhur deri më mësot, rekomandojnë në mënyrë implicite e plotësimin e të gjitha kërkimeve të një personit të ndjerë për të shmangur zemërimin e përëndive. Dhe ndërsa ndërimi një personit të vdekur mund të jetë ditë shka e frikshme, kjo nga njëherë mund të jetë shenje mirë. Në rastin kur shihni në ndër një person të vdekur që kthejë sërish në jetë, kjo mund të thotë, se si diçka e humbur do të rikthehej së shpejti, para, do një send apo edhe status i social. Disa libra mbi këtë çështje interpretojnë në ndërrimin e njerëzve të vdekur si shenjë të ngjarjeve të mira në familje, si një martesë, lindjen e një fëmie apo diçka të ngjashme të lumtur dhe të begat. Ka libra të tjerë që pretendojnë se parja në ëndër e një personi të vdekur Para dasmës është një paralajmërim kundër këtij bashkimit të çiftit. Një ëndër e tillë paralajmëron një martesë të palumtur dhe që fëmijët e lindur do të jenë të dobë dhe të sëmur. Por në lidhe me ndërimin e një të afërmi të vdekur, në këtë pik nuk ka as një interpretim për fundim dhe ju duhet gjithmon të keni parasysh shumë faktor të nga por shumica interpretimeve në lidhje me të afërmit të vdekur si dëmos prinderit që shfaqe në ëndër përfajson paralajmërimin e të lasheve. Ndo njëherë, ëndrat në të cilën një person në gjumë komunikon me prindrit e ti të vdekur, ndihmon në gjetin e pashës të brëndshme, besimit dhe madje ndikon edhe tek suksesi në pun dhe mirëqënja familjare. Besoj gjithashtu është pamundur, se është e pa mundur, se është e pa mundur të ndikojmë të këndrat kushojmë të dashur i tanë që ka vdekur, edhe nëse jeni përpjekur të bëni këtë, është absolutisht e kotë, pasi nuk jemi ne ata që i thërasdim, por janë ata që vendosin të vinë të këne. Nëse keni përjetuar një ndër, ku një e afermi juaj vdes, sigurisht që keni kaluar një natë të të mershme. Zakonisht njerëzit shohin disa ëndra natën, disa zjasin nga 5 deri në 20 minuta. Shumitësën e tyre i harrojmë, por kur bëhet fjalë për vdekje apo për disa qështje që na terrorizojnë, atëherë kemi pse të shqetësohemi. Vdekja e dim për e vitë shkërkime se ëndrat në nënë kuptojnë diçka, Të gjithë jemi ndryshe, kështu që ëndrat për vdekjen kanë kuptime unike për çdo ëndrrimtar. Në disa kultura të ëndrrosh vdekjen në shenjë mirë. Disa thon se kjo ëndër parashikon një lindje. Por vdekja në ëndër reflekton ndryshimin që shohim tek të tjerët dhe tek vetja. Nëse dikush që duam sillet ndryshe, kjo mund të manifestohet si vdekje në ëndër. Mama të reja shpeshoj në ndër beben që uvdes, duke njohur për gjestin që ndjen për fëmijen e tyre dhe shqetëstimin se diçka mund të ndodhë. Prindrit mund të shohen të tila ndra të kësa fëmijet të tyre rriten, duke pranuar se fëmijet të tyre tashmë nuk varet për tyre. Shumë njërës druen se ndrat për vdekjen janë një, një ogur ose diçka e keqe do të ndodhë. E kuptoj shqetëstimin e tyre, por ndrat me vdekje, edhe pse duken shqetësuese, kryesisht shërbejnë për të na kujtuar se sa e çmuar është jeta dhe se duhet të kalojmë çdo moment të saj me njerëzit që duam dhe na dhimbsen më shumë. Ëndrat me vdekje shkaktohen edhe nga ankthi, kryesisht nëse keni dëgjuar lajme të këqija ditën. Duhet të siguroheni që të adresoni që është e në angthit, duke u përgatitur për një gjumë të mirë, trajton një stresin gjatë ditës dhe siguroni që dhoma e gjumit të jetë e qetë dhe relaksuese, duke rënë. Shpesh shohi mëndra, si kur po bie mos të përëzohemi, e mba një mënd historin e lizës në botën e qodirave. Nëse shih një ndrat të tila me shumë gjas, kjo vjen pasi nuk e dini, se ku do t'ju qoj aventura e radhës në jetë. Nëse kjo ju pëlqen, më shumë gjasë e ndjeni vetën pa kontrol në bëgjërat. Nga në tjetër, kjo ndër simbolizon edhe ndryshime që ju presin, për të cilat nuk e din se si do të jenë. Kur ju ndjekin, kjo ndër zakonisht përfajson angthin se dikush kërkon t'ju kapë. Nëse e dini se kush ju ndjekë, Kjo ju jep të dhëna se ku është problemi. Por shumë njerëz nuk e dinë këtë. Kjo mund të vijë për shkak të një çështje të pambyllur ose për shkak se jeni të shqetësuar se e kaluara mund të ndikojë në të tashmen tuaj. Kjo nuk do të thotë se keni bërë diçka gabim. Shumë njerëz sot ndjejnë se nuk janë mjaftueshëm të mirë në shumë fusha të jetës të tyre. Nëse shikni këtë ëndër ndoshta, mund të jetë duke u shqetësuar se dikush më i mirë do t'ju zëvendësoj në punë ose në shtëpi. Shtëpit Ëndra më e zakonshme është ajo që ju jeni në një shtëpi të panjohur. Shtëpit në ëndër reflektojnë shpesh pikpamjen tonë për vendin që kemi në botë. Nëse kopshti është i mirëmbajtur dhe shtëpia e pastër, ju po tentoni të tregoni njërzve se jeni mjaftë organizuar dhe e keni gjithshkanë në kontrol. Nëse shtëpia është e prishur, kjo tregon se pëllodhe një shumë dhe që keni nevoj për pushim. Të humbasësh një dhëmbë në disa kultura dhëmbët për fajson njërzit, kështu që humbja e një dhëmbi mund të simbolizoi frikën se do të humbasësh di të afert. Sot dhëmbi përfajson statusin dhe pasurin, da i rënja sugjeron së të parat janë një problem. Gjithka në goj simbolizon një problem e komunikimin, kështu me ndojni se me këkeni probleme në këtë fush. Nëse doni të dëgjoni video ton që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shoko tuaj. Falemin derit!